Vlenë për të në vizuar si mesaj sot është që për te faktit që Shqipëria ka ecur jashtë zakonisht mirë edhe është botërisht e klasifikuar në vëndet e para përsa i përket efikasitetit të gjithë këti procesi. Varianti i ri është një variant agresiv, përhapet shpejt dhe është i rrezikshëm kur kap ata të cilët janë pavaksinuar. Vaksinimi nuk e bën 100% të paprekshëm individin nga virusi, por ama e bën virusin shumë të dobët përballë individit. Dhe e vërteta është që në ato raste kur preket një i vaksinuar, shanset e quarjes apo shkurjes në spital janë zero dhe simptomat janë të administrueshme përgjithsisht pa dhimbje dhe pa vuajtje. Prandaj është shumë e rëndësishme që për të mbrojtur edhe nga varianti i ri, të vaksinohemi. Dhe konkretisht këtu po ju flet një vaksinuar, kështu që ja ku jam, s'kam asnjë problem dhe kjo vlen për të gjithë ata të cilët vazhdojnë të jenë skeptik apo të jenë pre e teorive të konspiracionit. Janë gjithmonë më pak. Por si do qoftë, është shumë e rëndësishme që ne të bëjmë gjithë shka vë kemi ndorë, që edhe ata ta ka përdzejnë hendekun e konspiracionit, dhe të mbrojnë vetën e tyre dhe të mbrojnë dhe tjerët.